Pathos Lubonja tregon se kush është politikani më i fuqishëm në Shqipëri. Presidenti i ri do të zgjidhet me vullnetin e plotë të mazhorancës me një profil shumë të ulët. Analisti Pathos Lubonja ka folur për procesin për zgjedhjen e presidentit, duke u ndalur edhe tek marrëdhënia politike mes Ilir Metës dhe ish kryeministrit Sali Berisha. Lubonja shpreh se presidenti duhet jetë një figurë përfaqësuese, duke shtuar se sipas tij presidenti i radhës pritet jetë me një profil shumë të ulët. Gjithashtu theksoi se është pozitive nëse do të ketë bashkëpunim me Meta Berisha. Varësisht nga situata, mendoj se janë zgjedhur më mirë president kur ka qenë ligji që kërkonte që presidenti të ishte më shumë përfaqësues si unitetit të popullit. Do të thoja që rasti ku kemi arritur është rast ekstrem i një mazhorance fituese që ka përballë një forcë opozitare që nuk e përfill. Pra ka shumë pak konsiderat propozitën. Gjykoj që do të zgjidhet një president me vullnetin e plot mazhorancës, me një profil më të ulët se çdo herë tjetër. Do të ishte surprizë nëse do të zgjidhej ndonjë me autoritet. Sipas asaj që parashikoj, mendoj se do të jenë shumë poshtë. E ardhmja politike e presidentit Ilir Meta. Lubonja tha në zhvillimit e fundit ka qenë shumë aktiv politikisht si president. Mendoj që kjo bëhet kaq shpejt për të ndezur motor të LSI-s në fuqi të plot. Besoj që do të merret një vendim që do të përcaktojë Ilir Metën kryetar të LSI-s. Edhe deklaratat e tij të fundit paralajmëruan një opozitë të fortë kundër Edi Ramës. Raporti Berisha Meta besoi se do të jetë një lloj bashkëpunimi, nuk e di deri në çfarë shkalle. Fakti që Berisha me gjithë këto goditje që ka marrë, edhe me humbjet, sepse ka qenë pjesëtar i humbjes, mbetet përsëri figurë fuqishme brenda kampit të Partisë Demokratike.